bëm thirrje gjithë bashkëmoshatarëve tan dhe të gjithë qytetarëve që të bashkohen në protestën e të mërkurës në orën 10 para kryeministrisë. Shumica dërmuese prej nesh merr pensione aq të ulta saqë nuk na del as për bukë dhe ilaçe. Kryeministri Rama kërkon që të presim dhe disa vite që të na arrijë sa do pak pensionin. Me sa duket pensionin e dur do ta marrim në varr. Për të protestuar nesër kundër trajtimit mizor që i bëhet personalisë në Shqipëri. Ky kryeministër në vend që vit takohet me ata që ankohen, shkon takohet me ata që e mburrin, e lavdrojnë. Ky ka frikë takohet me ne. Kemi 34 vjet që protestojmë në ishminatorët dhe ju bëjmë thirrje të gjitha shtresave në nevojë të vinë të mblidhe në këtë shesh. Qeveria i ka hapur ndrikullat e saj, duke i mashtruar, duke thënë kjo, po shtrëngohet qeveria që ka bërë indeksimin. Prandaj i ftojmë nesër në ora 10 këtu në shesh të gjithë biles edhe të pamundurit dhe ata me karroca të vinë këtu t'ja bllokojmë, se s'ka ku të vejë.